Mushim gropa me kanale. Aj, kush ka nevojë për punëtore? Hajde! Shesëm qumësh këteja! Hajde, ndërtojmë pallate! Hajde, bëjmë ashu, bëjmë kështu jo! Ha, u bafsh jam, Shaban, ha, thuje. Bëjmë ashu me këte! Bëjmë... Ashu... Pisna me njeri të puniqe, që bëhet kështu? Ha, e cufe, duro se i me erdhëm, duro, partizani pa njoft, do dalë nga njani që do na marrin punë, ja ky zotnia. O zotni, kena e punë ta bajmi me direkte, qa halli ke, ti lajm pucët, gjana, qa ke, të... Pi, po lero atë se shiko, shi shikon, e sa gjyna. A, a, a... Po i s'ka punë për vete, o lere, ja është bërë syri baker për punët të katranit, katranit. Prit, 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 se erdhi kjo zonja. Zonja, keni nevojë për ndonjë shërbim shpejt, a baj me qifja, tak, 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 ti marrë punë? Uaj. E bajmë lirë qafsha nanën. Lero atë, lero atë sa jo më mori par dje, më futi te kuros rrobat. Dë fund s'më dha lek këtu e. Edhe unë kur ika pastaj i vodha këpust e burrit. Mirë bane, mirë bane. Po, po mua të ma fuqtja. Shu si ka vojt ma bede ku s'ka puna, s'ke ushtari pa njofte qyq, ka marrë fund Shqipnire. Ajde, bëjmë kangjëlla këte jo. Gjitim divanët të katë peste. Hedhim bufega kati 10 me i tra me tek. Kush ka nevoj, rregullojmë telefona, gjana, qa s'bajmë? Pi, po që bëhet kështu? E, po të ishim të Korço, të kisha gjetur punë me njerun, po këtu s'të pjers njeri, që që bëhet kështu? Qa Korçe thu tje, po t'ishim me Elbasan, kishe fillu punë metalurgjiki me ati, s'do ishe këtu, pa hajt Po i ko tash ku ka punë të Elbasan, më tregon Elbasanin mua. Dhe Elbasan vetëm divane dhe copa për perde shesin të rrugët. Qin isha nga Elbasani tjerë? A te Korçën e ku ta keshe, more veshe po s'more veshe. Qisha nga, e di që të baje, po jo? Ta pres veshi me këte qafsha nanën e. Budallëqe. Qisha nga Elbasani tjerë? Po ku të shava una? S'të shava? Si shave? Po ti trego ti copa perde kolltuqe, Elbasanit janë punëtore qyq. Pi, ue, po pse o Korça çfarë është Korça? Korça është, si të them unë, Paris i vogël, ue. A, Korça Paris i vogël, e gjeti Cufja Parisin, ti Cufja ku bje Parisi. Ha njerë ku bje Parisi, ha Të di unë ku bje Paris, ku bje, ha, Të gjithë kam unë ku bje Paris, ja ta them unë ku bje. Dë Greqi të bje. A, kjo e belek fare, Parisi janë në Rumani e qyq. Hajde, meni, hajde. Pi, sa e var. Pa është rrugës kur ikën për Fallorinë, të ikësh për Kostur, po të prejt që me njerë djatas. A, më tregon Korçën, mua s'dit kam Korçën. Korça, po më tregon e ti Korçën, mu që Korça s'kan punë fare, s'kan qa bajnë lozin ala me targa qyq. Kusha? Korça me targa? E, në Elbasan 10 pak e kemi i gja. E me i gjys bugaqe 10 me 10 e qyq, s'na merr uria deri në darkë. Jo si ju, s'hani fare, s'hani. Pi, po në Korçë del njerë kështu, merr ajër, edhe je i ngopur për tërë ditën, s'ta e bukë. Edhe leka ti ke prapë të xhept, ja kështu ja. Ku po voli, pa edhe ne kemi me një gjujë suf me sy, me fut kam në të ftohtë, ngopesh me dy kokra ulli e qyq. Po ne, po ne kemi ato, mo çfarë rrova unë. Qa keni ju e ba? Si thon emrin mo këto ser Trenenat, srenenat, e ngatroj me serenatat unë këto, bre, që është ajo kënga, si i thonë, s'kam që dua lekat, ha? Kangë be lekë, s'kam që i du lekë, s'kam që i du pasurin. Vetëm tokë nën kështu kangësh, e po ku s'ke që i do lekët, hika Kris Bëthën, që do që rri këtu. Ha, pse rri ushtari pa njoft. Hika më na merr punën e tjerëve këtu. Po pse ty do të pyesim ku do rri? Po po ça? Ja këtu do rri. E po rri aty atëherë më baj gam gam kot. Edhe do këndoj këtu. Do këndoj. O vemi, o zvemi, dhe më... E kanë be lekësh prapë, o vemi, o zvemi, gjithë jetë me dy menje këta korçarët. O iki, mos iki, mos baj, mos baj. Edhe i ngel atri mas ne kur i shtyp maqina ke vizat e bardha, se e kanë me dy menje. Ha, o vemi, o zvemi, ha ta hik, hec. Po makina të shtyp të ty, inshallah, ha? Shtypi mu makine, shtypi mu makine. Pa ka dale cuve më merr me yrisht madhe qyq, se nuk ka faj jote qyq. Nuk ka faj jote që Elbasani jam mesi i Shqipënisë, qyteti bujaris, kurse Korça qytet kërnacësh edhe qoften qafshananën e bajnë sa i kakardhi, ka që bajnë qoften e. Pidhimet buka qafshananën e këta, a pa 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 për Korçën më thua që po ne kemi mësonjtoren e parë shqipe, më ju çfarë kini? Kini dyqanin e të çmendurve. A, dyqanin e çmenve e kemi, po e kemi me mall korçar mren. Belek fare, belek e pa. Kjo ofendon kjo? Ty e pa. Mua më ofendon kjo? Po ty e pse që shaka... Ti më ofendon, pse ofendon? Ku ti thua që ti? Më ofendon mua ti. O, Lusha, o inxhiniera. Qa ke, ba, qa ke? Inxhiniera jeni, qa jeni jo? Lera. A ke dalë për punë këtu? E. Haj, më ndihmoni ma të zbres çik lavatriçe nga kati 10, tu paguaj. Haj. Po mirë e qysh, 8 sahat këtu në i me, në orën 4 e gjithë e ti, e kemi mbyllit të gjithë. Pse deri në 4 s'punoni më, ë? Pa ka që kemi ne, lejtëm gjithë ditën zgjedhë puni, merr dhe ti që Po do e mbyllim. mirë, zoti, e ati tjetri. Hajde. Ej, Ha. kush është qyteti më i mirë? Ha. Korça apo Elbasani? Ma bëre mua këtë pyetje? Ha. Po nuk u vjen turp kur i thua qyteti i bukur Korçës dhe Elbasanit? Po ka qytet të bukur Shqipëria, Tepelena. Hajde, lavatriçen, hajde. Çfarë kishe për të marrë tja? Lavatriçen ta zbrisin nga kati 10 poshtë. Hajde. E po mirë është atje në katë vjetë, le të rri tashi. Që ka kemi te mirë, pelena hajde mi nesër, mirë, pa, bëhe be, lavatriçen. be, be, Të ma fush ne.